Komunarët e qytetarët të voshtresë si u gëzuan arritjes së tij. Në shtezën ku lindja San Prishtina u kthye sërish nga Shqipëria, vese kësaj radhe i shkrirë në bronz. Por lapidari i veprimtarit kombëtar nuk qëndroi më shumë se një orë për t'ju prezantuar të tubuarve në pritjet e tij. Tashë 5 ditë, shtatorja po mbetet në palestrën e sporteve pasi ka mbetur të përfundohet sheshi për të. Pikërisht këtu ku jeni tash, ku ndodhet edhe është objekti i vjetër. Pra, është ky vendim i kuvendit për rënim të këtij objekti dhe ndërtimin e sheshit, ndërsa në kuadër të këtij sheshi do të jetë edhe shtatorja e San Prishtinës. Por kryetari i komunës ende nuk e ka një datë të saktë se kur do të vendoset shtatorja. Zbesoj që i duhet te për shumë kohë. Zbesoj se kur rënohet objekti, fillon vesh ndërtimi sheshit, nuk më mërë me që i duhet te për kohë. E shtetarët janë të ndarë në mendime nëse ky vend mindes dërtesës së re dhe të vjetër të komunës është me i qëlluari për të. U duhet më të një me konë ku ndërtu që kjo apëshe, se su duhet me prit deri sa të hisë. Po, këta tonë po punojnë në kryen vetë i qysh, po dojnë, se ajo duhet më vendosë që të më të. Veni ma i përse shumë mërë që të, po komuna, që ka mërdu, më të marë në i varhajnë me marun dhe në ndërtesë. Ndërsa ka prej tyre që nuk ja kanë fare idenë se ku do të vendoset. Jo, s'na kanë informu kërkush. Jo. Po mune edhe këta të komunës të dikon me pytë. Këta ju të reguen ma zënsisht. E dresa diçka t'il të ndodhë, busti veprimtari do të mbetet kështu i shtrirë dhe imbuluar.